Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh ku ndër të tjera do të ndiqni. Kuvendi sot pasdite voton krijimin e komisionit që do të hetojë veprimtarinë e presidentit Ilir Meta në lidhje me dekretimin dhe dekretimin e datës së zgjedhjeve. Më herët presidenti bëri publike bazën ligjore mbi të cilat nxori dekretet. Një javë pas përfundimit të votimeve, KQZ miratoi sot rezultatet e zgjedhjeve në qarkun e Vlorës me 33.520 vota të gjetura në kuti. Nesër diskutohen dhe 28 ankesat e paraqitura nga bindja demokratike. Për të shpallur rezultatet finale duhen dhe disa ditë. Ndërsa në Greqi, rezultati i zgjedhjeve të së dielës doli në pakor dhe sot në mesditë bëri betimin kryeministri i ri fitues. Ai është Kyriako Mitsotakis, i fundit i dinastisë të politikës greke Mitsotakis. Kryeministri i ri është shumë kritik ndaj Shqipërisë dhe kërkon kushte për hapjen e bisedimeve për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Kuvendi sot pasdite voton krijimin e komisionit që do të hetojë veprimtarinë e presidentit Ilir Meta në lidhje me dekretimin dhe dekretimin e datës së zgjedhjeve. Ne do të lidhemi direkt tani me kolegun ton, Muhamet Veliu, për të mësuar më shumë. Përshëndetje Muhamet, si do të jetë përbërja e këtij komisioni? Atëherë Monika, pas 2 orësh parlamenti do të mblidhet në një seancë të jashtëzakonshme parlamentare ku do të diskutohet raporti dhe propozimi i Komisionit Parlamentar të Ligjeve për ngritjen e një komisionit të posaçëm hetimor parlamentar i cili do të hetojë ato çfarë maggjoranca i cilëson si shkelje kushtetuese të presidentit të Republikës. Do të jetë një seancë pa precedent, do të thoja historike për parlamentin shqiptar, pasi është hera e parë që ky parlament do të ngrijë një komision hetimor me qëllimin final shkarkimin e presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili pas pak ditësh do të mbush 2 vjet në palatin presidencial. Për sa i përket të përbërjes së këtij komisioni, ai do të ketë 9 anëtar, edhe si Top Channel raportoi javën e shkuar, ky komision pritet të drejtohet nga Ulsi Manja, ndërsa anëtarët socialistë të propozuar janë Vasilika Hysi, Klodiana Ferhati, Bashkim Fino dhe Alket Hyseni. Pritet me shumë interes nëse opozita e re parlamentare do të marrë pjesë në këtë komision hetimor parlamentar për shkarkimin e kreut të shtetit. Pak përpara kësaj lidhje direkte, unë pata një bisedë telefonike me Ralf Gjonin nga grupi parlamentar i pavarur, i cili tha se ky grup nuk e ka ende një qëndrim nëse do të marrë pjesë apo jo në këtë komision parlamentar, ndërsa vota e antarëve të këtij grupi do të jetë individuale. Ndërsa Rudina Hajdari nga grupi tjetër demokrat në parlament nuk ju përgjigj pyetjes së Top Channel. Kujtojmë se zonja Hajdari javën e shkuar tha se ngritja e këtij komisioni ishte herët për ta ngritur këtë komision në një kohë që vendi nuk ka gjykatë kushtetuese, sipas saj gjërat që nisen nuk duhet të lënë rrugëve. Kështu që pritet me shumë interes se cili do të jetë qëndrimi i opozitës së re parlamentare. Qartë, Muhamet, ndërkohë presidenti Ilir Meta sot në mëngjes shpjegoi bazën ligjore mbi të cilat është mbështetur për të dekretuar zgjedhjet. Cilat janë këto shpjegime? Në fakt, Monika, janë të njëjtat shpjegime që ne kemi dëgjuar nga presidenti i Republikës që më 10 qershor, kur ai dekretoi datën e zgjedhjeve të 30 qershorit. Megjithatë, edhe një herë tjetër, kreu i shtetit ka theksuar se kolegji zgjedhor nuk ka kompetencë të shqyrtojë vlefshmërinë e dekreteve të presidentit. Po ashtu zoti Meta thekson se vetëm gjykata kushtetuese mund të shqyrtojë kushtetutshmërinë e dekretit të presidentit. Ndërkohë që presidenti sulmon edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, për të cilën thotë se veprimtaria e KQZ-s duke zhvilluar votime është një proces tërësisht i paligjshëm dhe se data e 13 tetorit, dekreti i ri për zhvilluar zgjedhje më 30 tetor mbetet në fuqi. Madje edhe një herë tjetër presidenti i Republikës fton të gjitha aktorët e politikës shqiptare që me 30 tetor të zhvillohen zgjedhje parlamentare, zgjedhje lokale, po ashtu edhe zgjedhje për presidentin e Republikës. Pra, presidentin ta zgjedh populli, po për të arritur kësaj duhen ndryshime kushtetuese për të cilat në asnjë moment deri tani maggjoranca qeverisëse nuk është shprehur e gatshme për ta realizuar këtë thirrje apo kërkesë të presidentit të Republikës. Le të ndjekim për më shumë detaje kronikën.
Në ditën që Kuvendi shqyrton propozimin për ngritjen e Komisionit Hetimor Parlamentar, bazuar në kërkesën e një grupi deputetësh për shkarkimin nga detyrat e Presidentit Republikës, Ilir Meta ka publikuar një analizë të gjatë për situatën ligjore pas 30 qershorit dhe zgjedhjen e krizës. Pasi argumenton edhe një herë kushtetutshmërinë e dekretit që shfuqizoi zgjedhjet, Meta thotë se ky ishte një akt me natyrë krejtësisht të veçantë juridiko-kushtetuese dhe si i tillë, askush tjetër veç gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë nuk mundet të shqyrtojë vlefshmërinë. Ky dekret sipas tij deri në ditët e sotme nuk është kundërshtuar nga ndonjë forcë politike apo nga ndonjë subjekt tjetër politik ose jo politik përpara ndonjë gjykate në Republikën e Shqipërisë, përfshirë këtu dhe kolegjin zgjedhor. Sipas Metës, kolegji zgjedhor nuk ka kompetencë të shqyrtojë vlefshmërinë e dekreteve të presidentit. Ndaj ankesa e Partisë Uniteti Kombëtar ishte vetëm një përpjekje e Partisë Socialiste për të justifikuar politikisht paligjshmërinë e veprimtarisë së anëtarëve të saj në KQZ. Presidenti kujton se në këtë proces gjyqësor, institucioni i Presidentit Republikës nuk është thirrur nga kolegji zgjedhor për të qenë palë në proces dhe se vendimet e kolegjit zgjedhor kanë efekt vetëm për kundrejt palëve në proces. Presidenti arrin në përfundimin se si pasojë e gjithë kësaj, veprimtaria zgjedhore e organizuar dhe zhvilluar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve më datë 30 qershor 2019 është një proces votimi ashtërsisht i paligjshëm, antikushtetues dhe që nuk krijon asnjë pasojë juridike, pasi veç të tjerash data 30 qershor 2019 nuk ekziston ligjërisht si datë zgjedhjesh për organet e qeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë. Presidenti thotë se e vetmja datë e ligjshme zgjedhjesh është 13 tetori. Po kështu, lidhur me krahasimin e pavend që bëhet mes kolegjit zgjedhor shqiptar dhe kolegjit zgjedhor amerikan, për Metën është tërësisht i qëllimshëm për të krijuar konfuzion ligjor, për të minuar sundimin e ligjit në Shqipëri dhe për të çoroditur opinionin ndërkombëtar. Analiza e presidentit përfundon me një thirrje. Duke vënë në dukje këtë situatë qartë ligjore se nuk ekzistojnë ligjërisht zgjedhjet e 30 qershorit dhe duke ritheksuar se dekreti 13 tetorit është një mundësi e shkëlqyer për të garantuar zgjedhje vendore gjithëpërfshirëse dhe demokratike, Presidenti i Republikës i fton të gjithë të mos thellohen në rrugën e paligjshmërisë, njanshmërisë dhe konfliktualitetit. Po kështu duke vlerësuar krizën e rëndë të përfaqësimit në vend, Presidenti i Republikës u bën thirrje të gjithë aktorëve të bashkohen propozimit të tij, që më 13 tetor qytetarët shqiptar të votojnë edhe për Kuvendin e Shqipërisë, por edhe për Presidentin e Republikës. Është koha për t'u rikthyer sovranitetin të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Në Top Talk është e ftuar deputetja e Partisë Socialiste Klotilda Bushka. Ajo është edhe njëra nga dy relatorët e raportit që do t'i paraqitet Parlamentit për ngritjen e Komisionit Hetimor për hetimin e shkeljeve kushtetuese që ka kryer Presidenti i Republikës Ilir Meta me shfuqizimin e 30 qershorit si datë zgjedhjesh dhe dekretimin e 13 tetorit si datë për zgjedhjet lokale. Pak orë para protestës së mbrëmjes së sotme, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në rrjetet sociale bëri një thirrje për mbështetësit e opozitës që të marrin pjesë në këtë tubim. Basha ka shpërndarë edhe një video, ndërsa shkruan se pa drejtësinë, pa mundësinë, varfërinë dhe papunësinë nuk do t'ua lëmë trashëgim fëmijëve tanë. Sonte në orën 20 në Tiranë të gjithë bashkë për familjen dhe fëmijët tuaj, për Shqipërinë e mundësive për të gjithë, për Shqipërinë si gjithë Europa. Basha e mbyll postimin me fjalët: asnjë hap pas dhe Ramaik. Një javë pas përfundimit të votimeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi sot rezultatet e zgjedhjeve në qarkun e Vlorës me 33.520 vota të gjetura në kuti. Nesër diskutohen dhe 28 ankesat e paraqitura nga Bindja Demokratike. Për të shpallur rezultatet finale, duan edhe disa ditë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke vijuar punën për miratimin e nxjerrjes së rezultateve për zgjedhjet e 30 qershorit. Ditën e sotme, KQZ miratoi nxjerrjen e rezultateve për kryetarin dhe këshillin bashkiak të Bashkisë së Vlorës. 4 vota pro, 1 kundër miratohet. Ky vendim hyn fuqi më njëherë. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim kolegjin zgjedhor pranë gjykatës Apelit Tiranë brenda. Me 4 vota pro dhe atë të kryetarit të KQZ-s kundër, i cili përsëriti edhe qëndrimin e tij për të parë proces verbalet, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi rezultatin në Vlorë. Unë kam publik qëndrimin tim, refuzimi për të parë proces verbalet e mbylljes qendrave të votimit dhe numri 5 të marsëve në lista më bën që të jem skeptik për vendimarrjet në fjalë. Në tabelën përmbledhëse të rezultateve për kryetarin e Bashkisë së Vlorës janë 33.520 vota të gjetura në kuti, ndërkohë që në 30 qershor KQZ raportoi si shifër paraprake të pjesëmarrjes në votime 31.563 votues.
Nga 33.520 vota të gjetura në kuti për Bashkinë e Vlorës, 1.854 vota janë të pavlefshme, ndërsa 64 vota të tjera janë hedhur në kutinë e gabuar. Ndërkohë në mbledhjen e sotme KQZ duhet të bënte edhe relatimin e 28 kërkesave ankimore të depozituara nga Bindja Demokratike, të cilat do të relatohen në mbledhjen e ditës së martë, për shkak se anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk ishin njohur me dokumentacionin plotësues që i kishin kërkuar kësaj partie, pasi ishte dorëzuar në KQZ vetëm një orë përpara fillimit të mbledhjes. Zgjedhjet e së dielës e nxorën fitues Partinë Konservatore, Demokracia e Re në Greqi. Lideri i saj, Kyriako Mitsotakis, bëri sot betimin si kryeministër i ri i Greqisë, duke zënë vendin e Aleksis Tsipras. Qeveria e re greke pritet të shpallet brenda pak orëve. Ndjekim Aleksandr Marku. Në orën 1 të mesditës, lideri i Demokracisë së Re dhe fituesi i zgjedhjeve parlamentare të shtat Korrikut, Kyriakos Mitsotakis, i shoqëruar nga bashkëshortja dhe 3 fëmijët e tij është betuar si kryeministri i ri i vendit. Ceremonia zhvilluar sipas mënyrës tradicionale në prezencën e presidentit të vendit Pavlopoulos nga kryepeshkopi i Greqisë dhe betimin ai e ka bërë duke vendosur dorën mbi ungjell. Gjatë daljes nga zyra e tij presidenciale, ai ka deklaruar se do të respektojë mandatin që i dha populli grek në zgjedhjet parlamentare, të cilat i ka fituar bindshëm duke përqendruar gati 40% të votave të grekëve. Populli grek na dha dje një mandat fuqishëm që të ndryshojmë Greqinë dhe këtë mandat do ta nderojmë deri në fund. Prej sot përveshim mëngët dhe kam besim të plot tek mundësitë tona për t'u treguar të denjë. Më pas zoti Mitsotakis është drejtuar tek zyra kryeministrore për të marrë postin nga kryeministri në largim Aleksis Tsipras, i cili pasi e ka pritur e ka uruar për detyrën e tij të re. Ndërkohë me interes të jashtëzakonshëm priten orët në vazhdim emrat e ministrave që do të përbëjnë kabinetin e ri qeveritar, të cilat do t'i bëjë të njohura kryeministri i ri Konstantinos Kyriakos Mitsotakis. Për postin e rëndësishëm të ministrit të jashtëm, që do të trajtojë dhe marrëdhëniet greko-shqiptare, përflitet emri i zotit Nikos Dendias, dikur ministri i rendit në qeverinë Antoni Samaras, por diskutohet dhe një emër tjetër shumë i njohur në sallonet europiane, ai zëdhënësi të presidentit Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, Margaritis Skinas. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Po, kush është Kyriako Mitsotakis? Ai është i fundit i dinastisë politike e Mitsotakis. Djali ish kryeministrit grek Konstantino Mitsotakis dhe vëllai Dora Bakojanit, ish ministre së jashtme greke që nënshkroi Paktin e Detit me Lulzim Bashën pak vite më parë. Në lidhje me Shqipërinë, kryeministri i ri grek ka treguar se ka kushte shumë të forta penguese, veçanërisht për çeljen e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Kyriakos Mitsotakis ka politikën që i rrjedh në vena. Babai i tij, Konstantin Mitsotakis, ishte kryeministër në fillim të viteve 90 dhe motra e tij Dora Bakojanis, kryebashkiake e Athinës kur qyteti priti lojrat olimpike të 2004-s, para se të bëhej ministre e jashtme. Bashkë me familjen socialiste Papandreou dhe atë konservatore Karamanlis, familja Mitsotakis ka dominuar politikën greke për vite të tëra. Kur Demokracia e Re konservatore u rrëzua nga pushteti në janar të 2015-s nga Syriza radikale e majt, pati një ndjesi revolucioni. Garda e vjetër u duk se ishte shëmbur, e fajsuar për zhytjen e ekonomisë në krizë dhe dënimin e grekëve me masat shtrënguese të kursimit. Kyriako Mitsotakis ishte pjesa e asaj qeverie të fundit konservatore e mbante postin e ministrit për reformat administrative, me detyrën që të shkërkonte mire shërbyes civil me qëllim që të plotësoheshin kushtet e paketave ndërkombëtare të shpëtimit. I konsideruar një liberal, Mitsotakis 51 vjeçar mori drejtimin e Demokracisë së Re në janar 2016. Një vit në të cilin u mbajtën 2 palëzgjedhje dhe një referendum. Ai përfitoi nga zemrimi popullor ndaj Tsiprasit, veçanërisht pas marrëveshjes për emrin e Maqedonisë së Veriut, duke e akuzuar atë se po përçante popullin. Në fund të majit, partia e tij fitoi zgjedhjet evropiane me 33% të votave, ndërsa Syriza ra në 24%. E ky ishte një sinjal më shumë se i qartë. Për sa i takon Shqipërisë, Mitsotakis ka përdorur tone të ashpra duke paralajmëruar pengesa nga ana e Greqisë për çeljen e negociatave. Ai është treguar i ashpër dhe me emigrantë duke shprehur rezerva për qëndrimin e tyre në Greqi, ndryshe nga Tsipras, që legalizoi shumë emigrantë veçanërisht nga Shqipëria dhe ofroi ndihmë financiare e lehtësi fiskale për ta. Babai i tij, Konstantin Mitsotakis, kur ishte në pushtet, urdhëroi operacionin që mbahet mend me emrin Fshesa kundër shqiptarëve që në ato vite i drejtoheshin në mas vendit fqinj. Tani, ai që nga rivalët quhet princi i kurorës i politikës greke, po nxiton t'ia kthej Greqinë qendrës së djathtë. Një 77 vjeçar nga Kuçova humbi jetën për shkak të temperaturave të larta. Ferit Kuçu gjet pa ndjenja në rrugë nga kalimtarët.
Pas dërgimit në spital, mjekët thanë se ai ishte pa shenja jete. Sipas tyre, viktima vuante nga një sëmundje kronike, e cila përkeqësohet në rast dehidratimi nga vapa. Në qytetin e Kuçovës, termometri këto ditë ka kapur shifra 41 gradë Celsius. Një turisti i moshuar humbi jetën sot në mesditë në plazhin e Durrësit. 70 vjeçari nga Bosnjë-Hercegovina u ndje keq pasi u futë lahej në det. Pushuesit e tjerë e ndihmuan dhe nisën në drejt spitalit të Durrësit, ku më pas ka ndërruar jetë për shkak të infarktit që prej fillimit të verës. Disa të moshuar kanë humbur jetën në rrethana të ngjashme në plazhet e vendit tonë. Sipas mjekëve, temperaturat e larta zgjerojnë enët e gjakut dhe duke qenë se zemra nuk ushqen organet e tjera, por edhe veten, sforcohet duke çuar në infarkte, shtrëngim në gjoks, rëndim të krahëve, këmbëve e shpatullave, djers janë disa nga shenjat që duhen vlerësuar menjëherë. Mjekët rekomandojnë që njerëzit e predispozuar për probleme me zemrën të kryejnë një kontroll para se të nisen me pushime. Fundjava kishte një dyndje të madhe të pushuesve, veçanërisht në Bregdetin e Jugut, por kthimi i tyre dje në mbrëmje ishte torturues. Nga qafa Llogaras deri në hyrje të Vlorës, automjetet kanë mbetur të bllokuara në trafik për disa orë. Të gjithë me zje presin fundjavën, por freskia një ditë e Buzdetit shndrohet në një makt me perëndimin e diellit, kur pushuesit ditor marrin rrugën e kthimit në shtëpi. Kjo është rruga pranë ujit të ftohtë në Vlorë, mbrëmjen e së dielës. Janë vetëm pak kilometra rrugë, por që nuk ka rëndësi se sa herë ndërrojnë qeverit apo sa miliona euro investime derdhen për shëtitore rrugë të reja. Panorama nuk ndryshon asnjëherë. Këtë të diel, radha niste nga hyrja e fshatit Dukat deri në qytetin e Vlorës për pothuaj 25 kilometra, ku plazhistët dhe udhëtarët e Jugut qëndruar në trafik për plot 3 orë. Për të zhbllokuar qarkullimin, u shfaqën patrulla të shumta rrugore në të gjithë aksin, por ishte tepër vonë. E pasi gjithçka i rikthehet me plot mundime normalitetit, zyrtarëve të rendit, u mbetet vetëm që të përsërisin thirrjet që janë kthyer tashmë në refrenin e maktit veror. Ju lutem, zgjidhni rrugë alternative. Me shpresën se të dielën e ardhshme, qytetarët së bashku me rrugën tjetër të zgjedhin një kohë të ndryshme për të kthyer në shtëpi. Statistika tregojnë se në 3 vitet e fundit ka një rritje të numrit të krimeve, ndërkohë 1 në 72 shqiptar është përfshirë në krim. Megjithatë, lajmi i mirë është se është ulur numri vrasjeve dhe tentativave për vrasje. Shqiptarët janë më të ekspozuar ndaj krimeve. Të dhënat publike të Institutit të Statistikave në 4 vitet e fundit flasin për një rritje me rreth 12.7% të numrit të veprave penale, e cila ka ardhur në rritje graduale nga viti 2015 deri në vitin 2018. Në vitin 2015 janë regjistruar 30.584 vepra penale në total, ndërsa 4 vite më vonë kemi rreth 4.000 krime më shumë. Ky trend në rritje përkthehet edhe në më shumë autor përgjegjës për kryerjen e krimeve. Në 3 vite, numri autorëve të veprave penale është rritur me rreth 14%. Megjithatë, viti 2015 paraqitet me numër më të lartë të krimeve se 2016 apo edhe 2017. Për rreth 30.500 vepra penale, autor të dyshuar, policia ka regjistruar 37.112, pra rreth 2.500 autor, më pak se viti 2018. E thënë ndryshe, për çdo 72 banor të Shqipërisë në vitin 2018, kemi një autor që ka kryer një apo disa vepra penale. Krimet për pasoj kanë edhe një numër të lartë të personave që preken apo mbeten të dëmtuar nga veprat e ndryshme penale, si vrasjet, vjedhjes, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor, plagosjet, mashtrimet, dhuna në familje, një sër krimesh të tjera. Numri personave që kanë mbetur të dëmtuar apo viktima të këtyre krimeve ka pasur rënje me rreth 1.000 persona apo të krahasojmë vitin e kaluar me 2015. Megjithatë, në 3 vitet e fundit nga 2016 deri në vitin 2018, disa nga krimet që prekin drejt për drejt jetën e njerëzve kanë shënuar ulje domethënëse. Vrasjet janë ulur me 28%, vrasjet e mbetura në tentativë janë ulur me 13.6%, e po ashtu edhe vjedhjet e automjeteve janë ulur me 15.4%. Kartën e studentit në Tiranë do ta përfitojnë edhe studentët e Akademisë së Rendit. Edhe studentët e Akademisë së Rendit do të pajisen me kartën e studentit për të përfituar shërbime në kryeqytet me gjysmë çmimi apo falas. Kryetari i Bashkisë së Tiranës u takua me policët e ardhshëm, ku i njohu me kompanitë që ofrojnë shërbime për studentët. Besoj që deri nga mesi Korriku do të kemi përfunduar gjithë pajisjen e studentëve tuaj, ndërkohë që në total në gjithë Tiranën ne kemi mbi 20.000 karta të shpërndara. Jam shumë i lumtur se
nuk na lanë vetëm. Ndonjëherë ndihesh vetëm në shumë prej iniciativave, po ajo që kemi parë në Bashkinë e Tiranës është që kur shohin një gjë të mirë, angazhohen dhe privatët. Dhe fakti që sot shumë kompani, duke filluar nga këto qendrat e mëdha të shoppingu, deri ke dyqanet e vogla të kancelarisë, deri në njëherë te një berber apo floktore, janë bashkuar duke vënë një stiker tek dritare dhe duke thënë ne pranojmë kartën e studentit, 20% në një vend, 30% në një vend tjetër, kur je student, çdo që ndark vlen. Velia ju shpreh se Tirana është qytet i sigurt fal edhe punonjësve të rendit. Tirana sot është padyshim qyteti më i sigurt në Shqipëri dhe qyteti ndër më të sigurtët në Europë, me shumë prej kolegëve që flas të bashkive tjera, kur ju japim statistikat, habiten, sepse gjithmonë duke qenë se dëgjojnë politikanët, që tipikisht i hapin vetëm namin e keq vendit, mendojnë që këtu ndodhin çuditëra. Kur shkojnë statistikat, ne kemi sot me krenari statistikat më të ulta për kryeqytetet në Europë. Së shpejti në Tiranë do të ketë një kampus të Akademisë së Rendit. Shqipëria nuk ka kapacitete për të bërë kontrollin e ilaçeve që importohen dhe shiten në tregun vendas. Kontrolli i lartë i shtetit ka hartuar një raport ku tregohet dobësia e madhe e institucioneve shqiptare që nuk kanë as akreditim. Një raport i kontrollit të lartë të shtetit për periudhën 2017-2018 vë në dyshim cilësinë dhe sigurinë e barnave që hynë në tregun farmaceutik shqiptar. Sipas KLSH-s, Agjencia e Barnave nuk kryen analiza të barnave që vinë nga jashtë dhe as barnat që prodhohen nga 2 kompani farmaceutike në vendin tonë, për më tepër, as lënda e parë që ata përdorin. Gjatë periudhës 2017-2018 nuk është bërë asnjë analizë laboratorike, po kështu dhe për lëndet e para të cilat përdoren nga prodhuesit vendas për prodhimin e barnave nuk është realizuar asnjë analizë laboratorike. Ligji, baza nënligjore VKM-ja përkatëse specifikon që të gjithë barnat që hyjnë në AKPP duhet i nënshtrohen 2 lloj analizave, fiziokimike dhe mikrobiologjike në masën 100%, pra ky laborator ka realizuar vetëm 12%. KLSH ka konstatuar se laboratori i Agjencisë së Barnave është i pa akredituar, proces ky që ka nisur që në 2015 dhe nuk ka përfunduar ende. Dhe njëkohësisht problemi janë pajisjet e këtij laboratori. Ne kemi gjetur dhe pajisje të vjetra, të cilat i përkasin viteve 60 të shekullit kaluar dhe nga ana tjetër, nga 45 pajisje që përmban ky laborator, vetëm 11 janë rikalibruar së fundi, pjesa tjetër vazhdon pra të funksionoje pa certifikuar. Që do të thotë edhe sikur ky laborator të kishte realizuar në masën 100% gjithë analizat e veta, përsëri do kishte vënë për dyshim në sigurinë dhe cilësinë e barnave që qarkullojnë në treg. Sistemi i farmakovigilencës, i cili lidhet me efektet anësore të medikamenteve që konsumohen, sipas kontrollit të lartë të shtetit pothuajse nuk ekziston, ndërkohë që Agjencia e Barnave nuk kryen inspektime në të gjitha subjektet farmaceutike tregtare dhe farmacitë e spitaleve janë lënë plotësisht jashtë kontrollit. Ajo që pamë është që ky sektor për vitin 2017, për 2 prodhues që ekzistojnë në vend për barna, nuk ka inspektuar, kontrolluar asnjë prej tyre. E njëjta gjë për agjencitë farmaceutike, janë në mos gaboj rreth 60 të tilla dhe nuk ka kontrolluar asnjëherë farmacitë spitalore, që janë rreth 40-42 të tilla. Sipas KLSH-s, të vetmet inspektime janë kryer kur Ministria e Shëndetësisë ngriti një task force, por nga 1600 subjekte u inspektuan vetëm 380. Mes temperaturave të larta në Ballkan vuajnë këto ditë pasojat edhe ata që nuk kanë një stre, emigrantët. Të bllokuar në Bosnjë, mijëra emigrantë përballen me një tjetër pengesë në rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian, të nxehtin përvolues në Ballkan. Në qiellin e pastër, Saleh Al Hasan dhe miqtë e tij nxitojnë të arrijnë nga një rahi e peme në tjetrën, pasi edhe një herë tjetër kanë dështuar të kalojnë kufirin me Kroacinë, barierën e fundit në rrugën e gjatë dhe torturuese të tyre drejt BE-s. E kam provuar më shumë se 15 herë, ka 10 muaj që përpiqem të kaloj dhe nuk do dorëzohem, dua vetëm të shoh djalin tim të lindur në Suedi. E kam para të vetëm në foto. Bashkëshortja e tij ishte mes qindra e mijëra refugjatëve që ndoqën të ashtu quajturën trajektoria e Ballkanit në 2015, para se kufijtë e BE-s të mbylleshin për ta. Në një rrugë plot pluhur, Saleh dhe shokët e tij kalojnë mes tabelave të kuqe të varura në përpem, që paralajmërojnë se fusha është e minuar, një trashëgimi e luftës së viteve 92-95 në vend. Ata ndalen në një burim për të freskuar, të dërmuar pas ecjes së gjatë në temperatura mbi 35 gradë Celsius. Tani ata nuk e din as se ku do të qëndrojnë. Në Bihać dhe Velika Kladuza, afër kufirit kroat, qendrat e pritjes janë të mbushura plot. Sipas ministrit të sigurisë së Bosnjë-Hercegovinës,
Më shumë se 34.000 emigrant nga Azia dhe Afrika kanë hyrë ilegalisht në vend që nga fillimi i 2018-s, 11.000 vetëm këtë vit. Miliona euro është gjobitur kompania ajrore britanike, British Airways, për shkak se ju vodhën të dhënat të pasagjerëve gjatë një sulmi kibernetik shtatorin e kaluar. British Airways është gjobitur me më shumë se 200 milion euro pasi hakerat vitin e shkuar vodhën detaje bankare të qindra e mira pasagjerëve. Në një deklarat, British Airways tha se zyra e Komisionerit Britanik të Informacionit ka si qëllim të gjobisë kompaninë me 205 milion euro bazuar në aktin e mbrojtjes së të dhënave. Gjoba është ekuivalente me 1.5% të xhiros së British Airways në 2017. Sidoqoftë, kompania thotë se do të marrë në konsiderat apelimin e gjobës dhe se do të marrë hapat e nevojshëm për të mbrojtur pozicionin e saj. Në deklarat thuhet se kompania kishte reaguar me shpejtësi pas aktit kriminal të vjedhjes së të dhënave. British Airways e zbuloi sulmin kibernetik në shtator disa muaj pasi Bashkimi Evropian forcoi ligjet për mbrojtjen e të dhënave. Të dhënat e vjedhura përfshin emrat e klientëve, adresat postare, ato të e-mailit si dhe informacionet e kartave të kreditit. Sidoqoftë nuk janë prekur detajet e udhëtimit apo pasaportave. Pas publikimit të rastit, British Airways premtoi se do të kompensonte klientët e prekur dhe i kërkoi ndjes pasagjerëve. Pas 12 vjetësh, Brazili u shpall